Hamdi Salihi nuk ndalet më. Pasi u zhbllokua vetëm 2 ditë më parë, tashmë Sulmuesi shqiptar realizon edhe rjetën e dytë në kampionatin amerikan Major Soccer League. Shkodrani gjeti rrugën e rjetës edhe në takimin e javës së 11, ku skuadra e tij DC United fitoi me rezultatin 2-0 në fushën e Torontos. Salihit, që vazhdon të aktivizohet si zvoncues, i mjaftuan vetëm pak minuta në fushën e lojës për të shënuar. Ai u aktivizua në 71-ën nga stoli, ndërsa në minutën e 76 kuqeziu e dërgoi topin në rjet pas një aksioni nga goditja e këndit. Goli ishte spektakolar me një gjysmë kthese të zakonshme të bomberit shqiptar, që i humbi bukur mbulimit të mbrojtjes dhe me një koordinim perfekt në poshtë i portierin, duke ngritur në 2-0 shifrat dhe mbyllur virtualisht takimin. Më parë për DC United kishte shënuar Pontius në të 56-ën. Për Salihin kjo ishte rjeta e dytë radhazi në kampionatin amerikan dhe tashmë duket se Sulmuesi ka kaluar problemet e ambientimit. Me formën e mirë që po tregon dhe mbi të gjitha me golat, tashmë 28 vjeçari pret të fitojë edhe një vend fiks në formacionin titullar për të konfirmuar dhe përtej Atlantikut famën si goleador. Ndërkohë skuadra nga Washingtoni mbetet në vendin e dytë të klasifikimit dhe me një ecuri të tillë e me golat e Salihit, kualifikimi në fazën play-off për të pretenduar më pas titullin kampion duket një objektiv i realizueshëm.